Mediat e kanë atë teorinë paradoksale. Të keqen ta paraqesim si të mirë edhe popullata e sheh si të mirë. Dhe e kundërta anasjelltas të mirën ta paraqesim si të keqe edhe ajo shihet te populli si një gja e ligë, e keqe, e shëmtuar. Kjo është ma e keqja. Kështu qysh është, zonja Igballe paraqesim, ngjyra s'i japim atë. Tash nëse pyesim njerëz, munden me thonë që s'bën me Mirëpo, janë agjenda të cilat ty ta shëmtojnë, ta bëjnë të keqen, hajde hypim nëpër tavolina, droga, jo kjo, këto, ky E ke fjalën fjalor te muzika? nuk mundet mu, po unë po flas përgjithësi edhe te muzika. Mirëpo ka kanale televizive të cilët nuk e pranojnë një kongë. Unë pak ma përpara prej Dafinës, e njofta kështu si personazh publik, mirëpo thash ta kqyri n'Youtube edhe pash Aroma e nënës, edhe u fascionova me çfarë tekst kishte shkru. Prandaj, jo vetëm mediat e shkruara, po edhe edhe arti në përgjithësi, këto janë kanë tekste degraduese dhe çdo televizion nuk i merr ato Po, kangë. janë degraduese, Unë mendoj. zonja Huduti, po edhe deklaratat e tua shpesh kanë qenë degraduese. Sepse në cilin aspekt ju keni dalë dhe keni thonë se si me thonë një farë forme dajaku dhuna e vejdison grun. A Unë duhet jo, kur jo, se kam thonë. Ju e keni thonë edhe ta Jo, gjoj, jo. jo, unë mos më Jo, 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 ta ju gjoj. në qoftë se e gjeni, unë 1000 euro t'i qes Jo, në që, çak. që po ta gjoj, ai ki Hajde, Dhuna e vejdison të grun. aktivizohemi krejt kush po fiton 1000 euro. Jo, jo, une, une madje e Që- kom që ta zyrën gjoj. për konsulta bashkëshortore. E ka, që, që ta dëgju. Në 20 shkurt E ki deklaratë? 2020 deklarata skandaloze nga Hoxhanesha Igballe Huduti, dhuna vejdison gruan. Femra Ku e ka është thënë? edhe lopë edhe meçk. O deklarat e Unë e kam jotja. thonë këto. Që kamera. Ju lutem, jo, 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 kamerës Ami një mjerë. Mjere, Jo, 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 që, jo, që, mi jep li ti. ta shohin këtë. Jo, jo, ta kqyri, unë e kam shkrujt, a kush e ka Që shkrujt? mediat, Ja, ja. mediat. Cila media e ka Që shkrujt? reporteri. Jo, unë Që- kur, unë që- bile Hajde, a mund me verseti, fokusu shto? vile verseti kuranor i cili shkruan, ta rrehni lek, jo, jo, ju lutem, jo Jo, lutem. more, kjo Ta konkret kqyri media, se po po ne duka gjeta unë me këtu, se unë e di ku- denoncu. ku- ku- Jo, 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 që, jo, jo, o, duhet me dale, që- A denoncu. ka thonë në Po, intervistë? more, kjo ka qenë 2020 kur e ka thonë, që se komi nuk ka veç. Unë jam dëshmitar që kjo e Femër ka është thonë edhe këto. lopa edhe meçka, po këto e kam thonë. E ke thonë, e ke thonë se unë e që kuptoj nuk, vetë. e nuk duhet mi thonë Kujtao, gruas kujtao, femër. Jo, zonja jo, Huduti. E ka gruas thonë nuk në- duhet mi thonë fe- femër, Amin. ë, se Këtë është edhe rast kur e meçka. ke thonë, ke thonë, Ama, aspektit biologjik. ama, ë, për këtë, ose unë ose ti kemi mi dhënë 1000 euro. Jo, tash. Reporteri, katastrofë, Jo. dymitën, kur, Une- une të kur kom një nuk vet, është- nuk ka reporteri, Jo, une e jo. di kur e ke që thonë tu është deklaratën. problemi, Pas ka dëgju. Po Po, s'ka shiko, problem. kjo është me katë kut, jo mu më njofin që unë Jo. i mbroj të drejtat e grave. Madje, i kum thonë, Po, mirë, femër mirë, po- nuk është gruja, edhe lopa mundet mu kanë femër.